Prejani. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, po. Je kon kurgjo burrë zotni, të kom përcjell pi fillimit deri n'mbarim. Okej. Vazhdo. Më ka ardhë keq, më ka ardhë keq. Për çka të ka ardhë keq? Thuje fiks. Më ka ardhë, më ka ardhë keq për aton që e ke bo. Çka kam bo? Po ti e din, ti e din ma mirë. Jo, jo, du me thonë çka kam bo. Ne kam kon live jam kon Aron, live jam kon jam kon tu kqyr kur ke fol me me Kozakun. E unë e kam qesh për, për ka kam qesh unë për Gjestin apo për Jozin, kur i kam thënë pse shoj. Aron, ti e kon ti ti e din me gjujt gurin e me fshef dorën. Nuk është mirë se ajo është fatkeqësi. Aja mund më na ndodh edhe mu edhe po, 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 pse përmend fatkeqësinë, është ka fol për individin, jo për fatkeqësinë ai. Po. Pse pse po rren se ka edhe burr prej peje. Unë unë jam karraj. Po, po fol për viktimën o vlla, për për mos e folim tash. Për vlla të viktimës ke fol, për vlla të viktimës. Po po ç'pun ke? A çfarë do të thonë kjo është personal. Po personal se po, është po, gjëna se ka dhimbje o Aron, ka dhimbje. Ty një maxhup ta ka sha nonën o Aron e je dalë e shku e ke rrenë në Hanover. Ti po, aty i ka bërë ai s'ka bu kurgjo. Nuk jam me lop lop lymë unë daku, mos më ngatërro mu me këta. O daku, na lisë se je prej ka je. Nuk je me plot lyme. Po, po, pse ul veten ti as poshtë, jo, del e shkon. Jo, je prej peje, mos më fol mu për ti për këtë sen, o shok se më më Unë pi peje, pi peje jo, unë jam i rrethi pejes, unë jam Krasniq. O, o Aron, se flet shumë për Krasniqin. E unë jam bash Krasniq. E jetoj në Hamburg Gjermani. Kanë bëm me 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 kaçobardha? Qysh? Ç'punë ka Krasniqa me kaçobardhat më shumë? Jo, nuk ka punë. E ka çka çka është. Ti a din qysh je tu plotësu ato? Edhe maxhup me kon. Edhe maxhup me kon o Aron. Kush? Veç duhet me llogarit mas pari në familje tane. Çka me llogarit? Ose në familje tame. Për shembull, ndodh një rast asi, e më dal, çka të ka bon Gjesti ty? Të ka bon diçka të keqe? Mua s'e sen shok, jo ka bo, jo shok Kozaku, se shohim, pse s'e kapni Kozaku? Aron ti ti e manipulove punën për me pru qaty. Po shok familjen jo. A, a neve s'ka ndodhi? Aron. Ai thash mos e shoj. Në rregull, Aron, më vjen keq, je kon vallai, vallai kom pas shpirt, po të kallzoj të vërtetën. As për shpirt babit pra në çështë një është i burrit si marrën për tipa gjestash e Luizash. Ja, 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 unë nuk marroj për tipa gjestash. Veç është një është marre, është marre e ul veten. Ti kqyre, kqyre çka bën çati sa të shkru për ty. Ha? E asnjë që të fjalë asnjë s'ti ka thonë deri sot. Çka i të thonë? E ke ul veten, nuk jem tu thonë kurgjo. Po da, po s'më rruhet fare mu më shok. A ne mos të rruj fare, mos të rruj fare. Qyre njeri mua me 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 fytyrën e vet. Ai ka provë edhe për fytyrën me mua edhe s'e vjen marrë edhe dalin gjine edhe i gjujnë pra. Lejon. Mos më bë me dal prej vetit, kam vëlla. Nuk jem ka dal prej vetit. Jo, mos më bë me dal në fund. Mu më vjen keq, mu të mor, një kam, jem tu thonë si vëlla. U të mor. Jo, si vëlla, më thonë ti si vëlla, prit, prit se pas kaj farmushe. Më thonë si vëlla, shok, si vëlla, për shpirt atij babe, as nuk e kam lënë me sha Kozakun, i kam thënë mos vëlla, mos vëlla, mos e shaj, edhe ti e kanë aty, nëse e kanë aty je tu fol rrenat e pra, nuk ke për vetin rregull. Pal, pal si pora. Është hera e dytë e 15. Unë s'kam kurgjo kundër teje. Veç me këtë gjest e ke ulë vetën. O zëtni, as se kam sha, as se kam ofendu. Tani Kozakun e, nuk e pas kam rrahun kur shava ata, po pse s'kam e rrah Kozakun ti? Jo, une, une për ta dhonë jo, pjesën e zotit për ta dhonë. Jo, s'keni bëth, veç fjalë. Ne kam konë, jo për bëth, për bëth. Po shpirt babit s'ke. O të ka sha Ademi, o vlla. Si po shkërdhej shë tën i gri për ta Ademi, pra unë e nuk kam stek, je, nuk kam stek unë si më jam me çdo individ. Qeni, s'ke, s'ke ftyrë, s'ke ner. S'kam ner, unë, a? Ja, s'keni. Jam qunë, më, i Shqipnis. Pesë herë kam ra shushin për Ademin, e s'kam kallzu. E din ta Shqipnia. E një një, për pesë a gjashtë. E më kallzo ti mu tani, për Gjestin, që shto, ike, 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 ike. Se ja kojt, se s'ka luftu për pederasta. Pasha zotin. Ka luftu për burra, për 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 Shqipni, për gjak. Një kam po. Një kam çka po do të thonë. Ja, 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 ja. S'te lejoj mo. Se je burr, se ti she, shishtu fëmijë të kisha leju. Na fëj kombin, o vlla. Unë ku jesë në për Itali, thom, jam shqiptar, si shqiptar, jam shqiptar. Një kam kon, nuk u kon rasti, nuk u kon rasti për si tash me me thonë atë fjalë, o ara. Boll. Që tash, që tash nuk u kon, ka pas dhimbje në familje. Okej, edhe unë e luftoj ato çka po thonë. As unë nuk e du Gjestin. Qa të atë pra, ik pra, më shtype pederasin, vlla, se na u bën fëmijën nëpër shkolla pederasta ato pata. E tjetën, e tjetën, e Luizin, e ka që bardhat e pederasta të lymë me, me vath nëpër hunë. E ju ju çka po bëni, ju çka po bëni këtu live, a po vjen mirë këtu juve? Unë çka kam bërë keqe tu? Ma thuj çka kam bërë keqe? Çka kam bërë? Çka ke bërë? Le arën hajt. Çka çka kam bërë? Ma shi ti se kam bërë se bërë. Çka ke bërë keqe? Prallë bot më burr, prallë bot pasha ne Allah. Prallë. Ma thuj mu, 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 një një se çka se kam bërë keqe. Një. Një gjë se se ba burri. Përveç faktit se, okay, dashëm thonë lyps ma thu se e vërtet. E kam Jo, lyps ta tham, nuk do, ja, kjo është show. Nuk do të thon kur kush lyps. Jo, në më thash lyps ma më u Je, je i zgjum, je i zgjum, e mashtron tjetrën ti zhum gishtat, Allah të kohë. Ku jeton, ku jeton, posh familjen ku jeton? Në Hamburg jetoj. Jeton, të kosho vorret e dëshmorëve për Rasim Abdylit, sa herë ke shku me ka? Ti. Po, ma gjë po është, a mi flish ja, me ma... ma gjë, po s'keni bëllë mu kap me kërken, veç me llafen sa stirë, këtë, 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 Sen s'keni. Me mu bëll. Me mu bëll. Më keni lull, më keni lull. Pasha shpirtin e babit, kam lanë fëmijë, grue, non, tri femna me në vetëm, me selamet, me se selën e prejsaj, se s'do m'ja përmend emrin mbiemër, e këna marrë levat, e hojmë të mpresa rreziku furk, se për të rrobë si dini gjuja, vetëm të prek kush ka sha, figura kombëtare, pa video po se një ke gjallë selën, se ndoshta unë e po t'rrej. Pa video po se nuk. Vazhdo në rregull, vazhdo vëllai jam. Vazhdo ti. Vazhdo që duket, që duket mirë. Zemra për gjestin ty. Nuk ko të më dhimt zemra për gjestin. Ta ke për rastin, rastin që i ka ndodhur babës tina, familjes tina, i vjen gjoj, veç ai si s'është njeri hiç. Kush? Se çdo një me ti vjen. Më vjen keq pasha. Tokën e qiellin mu ka dhimt ai fëmijë në zemër. Po ju nuk ju ka dhimt fëmija. Ju ka dhimt gjesti. Ja, ja, mu më ka dhimt prindi tina, mu më ka dhimt prindi tina, nona e tina, se gjesti e ka jetën përpara. Okej, lutem, ma gjej një story në ton TikTokun që e kanë bo pa gjestin, vetë gjestin, gjestin për shikushmëri. Edhe e keni bo varrimin sot, të vit turp, e keni bo varrimin si Big Brother. Kanë qenë, që po ta jap me prova, kanë qenë Në rresht parë që janë pothuajse familjarët në rresht parë, ti e di shumë mirë, mbi 50 telefona me dritë qështu. A është fakti kjo? Apo s'është fakt? Si kom po, unë nuk e di. Po, të bro, çka vjen të bro, po i pa për mua. Që aty, që aty e po, e me dal ton që aty, që aty populli, ton që aty mashinë, që kon vorrim aty, me dal ton dhe kon në vallaja. Një, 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 një. Nuk je kërkon. Që, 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 telefona, shefi, shefi, shefi. Shefi, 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 në rresht parë, shefi. Shefi në rresht, o vlla, shefi. O Big Brother a varrim, o vlla, ju keni bo biznes. Biznes. Ja keni bo biznes me patronazhin. Nuk janë shku për mi, për mi 12 mi vetë aty. Jashtë jashtë në varrim të Ibrahim Rugovës. Se u kon, u kon dhimje, se u kon djalë i ri, u kon njerë pa sherr. Më vjen shumë keq pasha familjen, për çdo djalë të ri si vdes. Nuk e ka përmend kurkush djalin e ri, ai qoftë në, në parajsë, Zoti e ngushtoft familjen e tij. Por mu, mos ma bani hero, se e keni harru dëshmort, e keni invalidët e luftës nëpër shpia, me o deki sa bi që e ka pas jetën përpara. Ja, kush s'do ta bo as hero, as dëshmor, as kurgjo hiç. Një keni harru dëshmort, janë një 200 euro të usha. Jeni kanë frikë, s'kan mundësi me dal, kanë turp me dal me pi kafe, se s'kan lek me pi kafe dëshmor. Ata invalid të luftës me 200 euro në muaj. E më thitni mret gjestin mu e e Luizin. Mu, Sa gjesti po dojka, gjesti po dojka me u rrit rrogën aty na? Ja, ti, si je si shqiptar, ankesat me shku me i bon, jo për gjestin, po me shku me i bon për ko duhet me bon, shok. Për invalid lufte, për gjë në vende, po se nëse janë. Se s'po bën ti Shqipni pak jetën pak ma mirë. Ku? Masi ti edhe ti je si unë, pse s'po shkon një në Shqipni me u rrit pensionat e rrogat e ato. Kush? Kuj me u rrit? Ti, ti, ti. Ha? Kujt me rrit? Kujt me rrit? Pensionet dhe edhe në Shqipëri ka gjithë varfën e ka gjithë që lypin, ai na lodhin, na lodhin në Kosovë, gjysa e Shqipërisë janë të lypin në Kosovë. Jo pension, jo pensionistat e Enverit. Unë thom invalid luftë, shok, jo, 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 anëtar të këshillit të Enverit, se s'më rrot fare. Po, dhe ti mu po më thonë, as unë s'kam ka kapacitet. Invalid luftë, më shok se ka luftu për ty, ti e ka luftu sonte me mu, Me gojë tonë, me emër tonë, me fytyrë tonë, e ka luftu për gjestin, nuk çohesh me bojë Nuk jam ka luftoj për gjestin, as për kurkon, ka kush lufton për gjestin, unë nuk e kam ja, familje. Ja, e kena pa kush lufton për gjestin. Unë veç thash, unë fola për ty. Për mu shok, që ta ti ta thom, për mu, unë jam filoni, prej filonit venit, e le rrit si të doni lumi zot, edhe eci me gjoks përpara ftyrë nalt, për ndash më thonë lyps tash ma thuj, e thu, për tjetër gjo, nuk ja hapi kuj rrugën që ka bon nona e densat. Ju, Por, nuk është interesant, ku shkojnë, ku shkojnë, edhe mreti krejt, krejt dynjas të kofsh, ku të shojnë krejt popullin nuk është në rregull ajo. E doktora më, ta marrove krejt me rëndësi prej popullit. Për 13 fëmijë mor djalë. Janë 13 fëmijë mor. Marrove krejt me rëndësi, ja, për sa ta ka lyp po. Banja një follow ton ti sot nis. Për atë. Jam, ja, unë nuk jam, nuk jam, e, nuk jam pjesë e jotja unë. Nuk jam pjesë e jotja unë. Unë jam pak më ndryshe, unë nuk hi këtu asnjëherë, s'më ke jo, pa ti mu kurrë ditë sonte me ty. Edhe nuk ke shans kurrë më pa mu live si ty. O zotni, të lutem, bani një follow për respektin të tonë, bani një follow. Nuk më duhen mu follow-at, ej. Nuk më shen në komente, si nuk e dhi fytyrën në më ik këtu me fytyrë si Unë jam pro TikToker, nuk i shikova komentet fare. Po ti e ke dhi fytyrën, po unë nuk e dhi. Po jam të pa në sy ty pro. Nuk jam të pa komentet, ti e ka ndikuar për komenteve. Unë s'të i pa fare. A do me të kthy komentet krejt në zemra? Krejt zemra të kuqe. Po, po shka ka të frynere, ope janë. Ma e men që atë mune. More, unë nuk jam ka mor, merrna me popullin, unë u merra me ato që më ka vra si e kom nisë, të kom desht, e të kom përcjell do në kuën, një do të shqip, më ka vra që e fjale ju atje edhe si, si u zgërdhishe për mas, Bish ajo se nuk jem të thonë të qohë, unë jam fan si yti si të kom përcjell ty, mu nuk më duhen followat, unë nuk hi në online, miliardat po më shi që unë nuk hi këtu, unë e shej bëthën, shkajmë punën i kam biznese tjera, o arën. O pejon, jam kanë të qesh për gjestin e di shumë mirë. Për ata Jozin, si tha shumë, pse sha Jozin, a ke byt me sha Jozin? Po kur e shava ai ti u duft, vjet që duft me mshel, me hek. A s'mo që me një një të hek? Për kam? Për kam? Po çfarë vesh mas kamere, o Aron. Po ti pe shen çka ke bo? Ti e sheh mutin që e ke bo tash po dosh me mu. Po nuk duhet ai as kollaj, o Aron. Një sekond. Po ta bëj një pyetje ty. Bes burrit mu përgjigj, a ke fëmijë? Pash, kam dy djem i kam. Ti rujt ti molli zë shepe. A je gjendje ti me vu dorën Kur'an e me u betu në kryet fëmijëve tu se ata nuk janë dakord bashkë mu sho? Unë se besoj, po po fol. A e ban dot çikë gjë ti? Se tiktokerat e të famshëm të bëjnë të strada, se unë i quaj stradë ta. Unë për vete jam pa bukë shok. Malo. Jo, nuk po du me të përmend, e ke edhe tjetrin, unë e di kush e bën performanca, kush e bën për asi, po ty, si, konkretisht. Aron, ty s'ka pas hije me bo. Vish për qata, se je konë djalë zotni, o, unë jem të të thonë, për deri me tani, je konë zotni, që tash e ke bo i qesë, e ke dhi krejt. Unë zotni, hiç as pak. Hiç as pak zotni. Ja, ja, zotni e kon. Ja, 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 ja. Ja, ja, po se do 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 vana ke shit trimni, ne gam ko. Unë kam shit për trimni? Mo ke shit trimni, ke bon të gjeste, apo kupton? Mo shako ko kry pullët e mia, mo s'lidhet kam me trimnin. Po, mër, po. Jo, do ku sekond, ti edhe ton çka janë një tash të fol, kanë qenë çdo live kur më ka sha familja mu jeni kanë të duhet të ki. Te ton. Te ton. Jam kon. Jam kon. Ti betohu si shqiptar i Kosovës, respekt për ty, në qoftë se s'ke hi te Rasim Abdyli mbi 50 herë një tonë. Çka s'kam bo? S'ke hi te live Rasim Abdyli. Kurrë n'jetë. S'ke hi. Kurrë n'jetë. Ti kështë mua është me këshyrë faqen tame. Unë okay. veç një ju përcjelli kështu se unë më hi me gifta me këto. A ke hi te live Rasimit apo jo, vlo? S'kom hi, jo. Po, me, veç me po kështu në faqe, po në arta. Ama më hi. Se, ai ka shata në Kosovën, pra, si ka mundësi? A s'po të dhëmë zemra? Po, po do më bo ti shifti tina? Ne, jo, po, po do më bo kra? Je, je, bulimi, pse po shkon taj? Po do më bo kra ti ati? Po, po unë s'pi bo na kra. Unë s'pi bo na kra, se unë s'po ime shoh kur këtu. Po te Kozaku, a ke hi në live? Asnjëherë, atë peder unë s'e përcjelli kurrë. Po, po ajo kurrë moshkull bre. Me hin live me te, jo se ata s'fusin. Po jo, jo as me kqyr më ato në dham, jam gjendje telefonin me thy kur e shoh telefon. Pasha kryet e nënës të tonë, e pasha kryet e nënës. Po i pasha familjen e pasha dy e flat, kurrë n'jetë. Një shqiptar keni qenë të tjerë. Koft peder, koft kush peder, si pi thu ti gjestit, pa ai vetë peder. Pa ai, ai, ai për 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 një mijë euro, ai për një mijë euro ti kthe bëth more. Pse suportoni? Qaj është peder, qaj është peder. Ato ta shim bëth, pjesa bëjt e na për një mijë euro. Unë do se di çka keni bën deri sot. Po, ne dhe, po ti mos u bë shifti i Kozakut, i Rasimit, i atij tjetrit, se ke shit kush më një deri me, me sot. A tjetër ka se ke më shok se keni kuptuar atë çfarë kosit. Unë unë Po, unë kom kuptu, unë e di fort mirë, se unë mos më pa kuptu, unë të thashë edhe një përcjell, unë nuk kisha hi këtu me ty. Pasha dy e vlad, unë nuk jam hi as për followa, as për asnjë edhe Të më pash në herë, një tame si që ke fotografi që hin live. Ke shumë vëlla, ka një herë do të më malon. Sa ta kem shpirtin gjallë, unë kur të shosh ti dikën nuk dahem më prej asnjonit se ju jeni mësu. Jo ju, më fal, se ti si e kësvis. Estrada, po i thom estrada në thojza, janë mësu shahen sot rregullohen nesër. Unë sot po zihem me ty se shave Kozakun, tani nesër ti e Kozaku e një shokun dal legen. Unë nuk ndërhyj mo në kërkuj. Që se ju keni qef mu sha me njëni tjetrin, shanu. Nesër pajtonu. Më fal, e kam marrë sot, po jemi larg se sot Balliut shembull. E njeh Balliun, unë kam shumë respekt për Balliun. Të në gjë me vëmendje, kryet e Mi ja që Balliu, kryet e fëmijëve, ja e ke gabim pra. Mi ja që është vaj. Atëra shumë djalosh për zotën pra. Po djalosh, po është fëmijë, është i ri, alo, ai edhe më bo gabim i falin. Ama ty e mu nuk na falin. Të lutem, të lutem. Tash më Balliu me banditin janë sha për 6 muaj, me familje të dy, keq shumë, shumë keq. Banditin unë e kam edhe një i gjakut tem. Balliun kam vetëm i respekt TikTokut që kena kriju të fort. Unë nga këta dy hisha edhe me njënin edhe me tjetrin. Ajo, Aron. Të lutem, a bona fëmijë. Okej, hajt, hajt, po të shohim. Lutem, ti bona fëmijë. Më le të maroj. Se s'm këtë kërkuj gjë, veç më le. Tani 6 muaj janë sha me rob, hisha si me Balliun, si me banditin. Mas 6 muaj vlla, unë e shashin njëri tjetrin, unë bëni çfarë doni, keni jetën tuaj, se jam djegun e tash 8 vjet me këto pralla daj unë. Mas 6 muajsh e din ti se janë shok tash ata dy? Po 90% e bojnë me rënd privat e bojnë më shumë me një tjetër me rrita me Kozakun, me për Gjestin ose për me Gjestin për Kozakun, kur nesër ke për t'i pa tu bo twerk bashkë ata dy. Ku di unë? Unë jam që 17 vjet që du në Hamburg, Gjermanisë, Aron. Është hera e parë sonte me një person. Ma e përgjigje, no, ma e përgjigje. Po. Përgjigje, ato më thonë. Çfarë përgjigje po thon? Çe do isha bën valla, do të kisha dalë zot. Për si bojnë, për si bojnë privat, i bojnë privat fjalët e hinë në shkallën këtu. Nuk e di ku i bojnë o zotni, pse s'po më thu? Pse s'i ke dalë zot banditit ose Balliu? Pse si pse pse më Jo, më intereson për ato as për Balliun as për banditit. Ata janë ata janë kategori e njëjtë o Aron, kategori e njëjtë. A je hi ti që tu në TikTok më sha me dikon me nona? Lutem, lutem. A je hi me sha dikon ti që tu? A je hi me sha dikon që tu? Unë s'ka shans. Eh. Tani, të lutem, a shave Kozakun tani ti? Para 2 minutash? Ti. Po Bukur. Pse nuk nxjerr me, me tjerë se unë me non me non nuk e shoh. Unë s'ja shoh nonën. Unë thash për një mijë herë e nxan e qin pisa boj dhe në aksham. Unë nonën s'ja shoh. Tani pra, edhe një shosh nonën, nuk kam me të nxjerr. Po prapë se s'po më thotë po nuk e shoh në ato, nuk e shoh, ai e shon vetveten. Ai me gjestet që i bën, ai e ka shoh vetveten. Po pse s'po më thotë publiku nxjerrë tani se shau Kozakun? Po s'të nxjerr jo shok, thuj çfarë dush, se në fund fundit ke më shku mu bën shok me Kozakun. E kam jo, kuptuar jo. një diçka. Për jetë. Jo, a do të ta thoni diçka? Duhet ta thoni diçka. Në të fol Po doreza. E kam arrit me kuptu diçka, mas 8 vjetëve në TikTok, vlla. Se një njeri që hap live-in, e hap live-in, edhe hinin Big Brother, e hinin në në estradë, e në rap, e në këto sene, e të më kuptu ti, po i thon botën virtuale, tu ja fillu nga Instagrami, nga TikToku, njerëz të famshëm në thojza, po i thon tham famshëm, po. nuk edhe më gjë me vëmendje se pasha familjen e shpirtin atij babe, nuk jam tu fol me ironi. Nuk jam tu fol me ironi. E kam arrit me kuptu se ton estrada, ton estrada, 99.99%, ton Tiktokerat, famshmit e, nuk e kanë pikë problemit që ju shohet fëmija, ju shohet nana edhe motra. Nga i moment që unë e kam kuptu i këtë sen, unë e kur mo, sot ta kem shpirtin e gjallë, nuk i moj krah njonit as tjetrit, edhe las janë fsha e degjeneru e vra, unë do shoh rrugën teme. Kush guxon me m'prekën rrugën ku më bën mu, unë i kësaj kerrit e shkoj. Nuk përzihem mo, Lutem, se ti e shave X-in e X-i shau ty. Nuk më rrë fare, sepse ju s'keni pikë moralit. As Gjesti s'ka moral, as Kozaku s'ka moral. A ka Gjesti moral o zotni si mas teje? Jo, jo, në, nuk... As Kozaku s'ka moral, për çka të mund e tani? O zotni, O shok, ja kanë kërsi shpja, ka lëmë s'ka dalë Unë muj më të bon edhe be, në çka dush, sa ju kon Big Brother. A u kon Big Brother. Bes një herë të paça përcjell, sa boj mos më qel. Një herë të paça dhe dhe civilizorin me kqyr. A diçka Po për çka përzihem unë me këta dy shok s'ka asnjëri moral, për çka unë ti më krah njonit? Jo, nuk janë. Po ajo i përket familjes tina, unë jam të thon për familjen tina, më o vëlla, nuk e di. Po shok son me familje këta, e bën për shamjen e shqiptarëve. Unë 95. Kush përçahet shqiptarët me Gjestin e me kam kon, 95% unë i kam qëtu që ha, pi, rri me të Shqipërisë. Edhe sot e kishim llafin në kafe. Ishte përçarja shqiptarëve, vlla. Ç'lidhje ka përçarja shqiptarëve, mos. Po që ke përçarje se pi ndodh një fatkeqësia e saj, që ke hin. Përçarje midis Kozakut edhe Josit? Po kujt i rruhet për Jozin e për Kozakun e për Aronin shok? Kosovës e Shqipnisë rruhet trapi për ata dy tre ordinera? Nuk i rruhet, nuk i rruhet kur kur. Po jemi mirë me të krejt, zot për jo. Është lëndim, o, o zotni, po është. Po rruhet trapi për Jozin më shok? Unë flas për djem taman ore. Për shqiptarët vërtet, ai rruhet shqiptarët për Kozakun e për Jozin, e shqiptarëve të Kosovës për Jozin e për Kozakun e për Aronin? Po rruhet trapi aty nëpër ne? Ere, ke seriozisht ti? More ti shkon, ti shkon, ti shkon, ti shkon një serb, ti shkon një serb e më dale me sha e mu kesh me fatkeqësinë e tyne. Po shoku, a ke seriozisht po si rruhet? Po u kon shqiptar, a u kon peder, a u kon, a u kon maxhup, a u kon gabel, a çka u kon pa mor parasysh. Shqiptar, gjak shqiptarit o vlla. E sa i marr pjerdhin ta prasni të stradës. Janë zonë e Noizi me Jo mër vllai i tij, vllai i tij, nona e tij, baba i tij nuk është pjesë e estradës, o Aron. O shok, janë pa fytyrë më shok, s'mund kam unë me ta, mos përzihem më shok, shaj të më shat familja mund të i dalë zot Gjesti tani ja. Të shkoj të kafjon kozakun mbrapa kam kam se mi dalë zot atij thotë çka ke, më sha mu. Ç'mund kam unë me këta shok, nëse janë dakord në WhatsApp, dilim shaj se më jep famë. Ku di unë çfarë bëjnë ata? Për diplomat ta kisha jep dorën, diplomat. Po ti do ti sot një. Ej, a din çu shiti o Aron? Ej, ne kam kohë, po mos e kesh se po të shkon buza në gaz, aty ta thash si je diplomat, po je diplomat, se ti e gjun gurin e Po ti zotni. Ku a mundesh me bën? Po në ato sane. Telefon ata më sha? Me kon? Po shok, ku ja, ti? Ja, be, për jo vallai, jo vallai, se po, për çfarë po? Ja, ja. Jo, jo, ja është më më thon se as ai më pakon në vedije se ke sha. Po narkoman, i ka mush unë drog e e shon e shon edhe babën e vet, e shon edhe nënën e vet ai, e shon edhe familjen. Se ku se një aty ku kam qeshur në kanë të gjë te Jozi, si kam thonë, pse se shaj Jozin? E, më tha më rre edhe një të qeshon, po edhe se se kanë bashkangjit, ta tregova videon krejt. Po më si gjë se kanë. Ai nuk ka budall, nuk ka budall, se kur i tha shaj Jozin nuk e shaj. Ne kam kohë. Se shaj Jozin. Nuk jem të thonë Gjestit. Kërkoj falje thuj i kërkoj faljes familjes, jo jo të Gjestit, se Gjesti te fundi i fundit, Gjesti s'o kurkush. E pastron veten, e se kom sha unë e ka sha ai, po apet e kërkoj një falje për familjen tina. Familjes Gjestit pesha? Ha? Me kërku falje unë që familjes Gjestit pesha? Po e keni sha për dytë bashkë e keni sha për arën. Ti po, ke sha, ai sha, i ke plus po, edhe ai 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 tjetri. Familjes, po s'ka faj familja ti, kam thënë mos e shaj. Ok, në rregull Aron, ti e din për veti, më fol. Mirë, që, lutem, lutem, a Pepe jon, më thuaj çfarë fjalësh do të përdori unë. More tash tu kanë gjithë kjo edhe e bone se bone se Po më thuj, jo më jo, nuk më ka baj. Më thash, më thuj çfarë fjalësh do të përdori unë ta ngjej unë aty se çfarë logjike ke, çfarë fjalësh do të përdori. O o o X-i, më falni që Kozaku ju ka sha edhe unë nuk dola kur ju shau. O si do të përdori, çfarë çfarë shprehje do përdori? Se di vlla. Po pikërisht, se se di aty se s'kam bërë. Fole për veti, mu më ka ardhur keq. Të kom përcjell pi fillimit deri mbarim. Më trego çfarë përcjell. Unë e punoj të ditën, vi mbrëmje, ju shoh e hupi ku në juve. Në emër të Kozakut, po më thuni, në emër të Kozak Baçit, unë ku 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 ma një mu që për Kozakun më shumë. Kozaku tiktoker, koleg. Po jo për Kozakun në arën, po për vete, si jo për Kozakun, kush për kurkonin nuk mund të më kërku falje. Po pikërisht për çfarë kon falje kërkoj? Ti e kon që aty o arën, ti veç me ty u kon ai, s'u kon me kurkon tjetër. Super, ka kanë në live me mu kur ka sha e betohen po. fëmijë se si kam thënë mos e shaj se s'ka familja borxh. Ai kam Ti e ke sjellë rastin se jem kon t'ju t'ju kqyr. E ke sjellë rastin anijeve tha për zgjidhje. Betohem familje se se më tha mos e shaj familjen, i kam thënë shok se s'ka familja borxh. Që se ke diçka me ata thuj atij individualisht, personalisht. Ja kam thënë. E di e din masi ke qenë aty. E pa edhe screen videon që mboni me hekra i djalit. Ja, ja, si ke thonë mos e shoj, po tha ai të shoj atë tjetrin, qysh Jozin e atë. Ja, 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 mashtrus ka edhe se dita se mashtrus. Ti ke mashtrus. Ja, ba, ja nuk je mashtrus, mos më thuj mashtrus, se nuk je mashtrus. Po për zotin e kur raj mashtrus ti. Kur raj je mashtrus, se na. Po për zotin e madh, të na trojet e shqiptarëve, ka flitet shqip. Kur rren njeri, thonë mashtrus. Prit se po ta kallzojnë me prova, se i kam thonë mos e shaj familjen shok, s'ka familja borxh, troç. Që ku e kam videon? Që që ta kthe shoku. Kjo është, ngjoni, memi është e shkputën, e kanë kuptu të tonë, se është e shkputën e lidhun. Video originale, prej në fillim e në marim. Unë nuk po them se s'kam pas gabime të prezenca, mos me ik, okej, po pjerdhin ta. Unë i kam thonë mos ja shaj, që? Si në burë, rëp në pjellë Gjestit, e bu. Mos e shaj më Gjestin, më shok. Rëp në pjellë, vlla. Po mos e shaj, po e pse është në shkret, çka ka të marrë të ti. Prit. Me shaj herë se bërë nami, dy herë, është për të. Sa i poshtër na është. E shoh në Këtu tash nuk kam qesh, sa i poshtër na Kozaku, kam qesh unë ta shpjegoj pak ty ba- Bajan. Kam thonë sa i poshtër na është Kozaku se shan Gjestin po me, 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 me ata e mua mirë, sa tuc me Jozin, prit. Me Jozin e kam me Jozin. Që, tu është ka një ironi e qesh jam, prit. Me Jozin, Ha. Se i tutet Jozit. Jo, jo, për të sot. Jo, me sha Jozin, ka probleme. Prit. Fabio. Kanë qesh për Jozin. Qarkullim në në modër. Ama me Jozin, jo, jo. E ma mirë sa është me sha, as Gjestin, as Jozin, as kërkan, për zotin. Unë i kam thonë, sa është mirë me sha, as Gjestin, as Jozin, as kërkan, për zotin. Prit, deri në fund që se unë e kam di diçka të Po Gjesti ku ja qirap më në pjellë ku i ka. Jo, jo, do po thoj të tjera rrinë shplaka e kapi për hune. Po Gjesti shita në rëp në Unë i kam thonë, jo rob shok, që se ke diçka thuj të rresh plakët, kapi për hune individualisht, gjithmonë. Prap, nuk ka marrë vesh. A kusha, edhe, edhe, edhe ti e kishe Si qirap kam thot? në pjellë. ja. Pasha familjen jo, mos më për mos, më bile më duket djali sportiv, djali modern, nuk kam punë me ta. Unë kam do qef do njerëz që çojnë kryet në fort, si bën si gjë. Por me Pra, e po, e ngjoj përgjigjen që e kam thonë në vlla? Pejon? Po, po. Ku kam bëka budeshe të mërë po shpirtin e babit? Po, u kon, nuk kon gabimi pak ke kesh edhe si kon serioz kur e ka shohuar rënd. U është shok si të bëm serioz, unë është shok unë të thonë pse s'sha Gjestin, ata Jozin, Po ti unë vet vet nuk e ke shoh, apet është një një asisht ama. Po po edhe në she, edhe në fillim kur kam shesh, se te mjeni kanë aty gjitë këtë edhe aty do sa. O ti shok, a s'don me kuptu. Kur unë sheshi, nuk sheshi për shamin, sheshi, do të thonë pse s'shan atë. Atë Jozin, a s'ke byth, që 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 tash e më mirë me të, pse s'shan Jozin, jo se më rre, aty ka kanë shesh me heme. Mua e më mirë me vëmendje. Rëp në pjellë Gjestit. e bu. Mos e shaj më Gjestin, më shok. Rëp në pjellë, vlla. Po mos e shaj, po. A je të kesh si to apo më doket mu? Ha? A je të kesh si to apo më doket? Mos e shoh Gjestin. Po mos e shaj më sheh humori përpara me me Kleviolin, biseda Ja. përpara. Po që më pa ta hapi unë e ty krejt. Që? Në më me shaj herë se bërë nami, dy herë është problem. Sa i poshtër na është. Tash që sa i poshtër na këtu kam shesh. Kjo është e sheshmja që kanë modifikuar ata. Sa i poshtër na është e mon mirë me me Jozin, them pse s'e shaj Jozin. E shoh në Gjestin dhe tonë me me Jozin e kam me Jozin. A sula Jozin, rëp. Fabio, me shaj Jozin, jo, jo, për të sot. Jo, me sha Jozin, ka probleme. Kjo është ironia e qeshmit te Jozi, pse s'e shaj Jozin? E pra, ky si tha i pim, nuk i pimi nuk shan. Pse s'më shan mu i pim ai ose Jozin? Se e din se po i boj 24 orë si unë se Jozi e kapi me lidhi mos. Jo, jo, I jo, pim jo. sa? Ej, Ha. edhe në pije kur je tuta është hak. A, pra, mos e ja le fajin Te pija, te pija, jo, jo, e kupton njeri, leti ato. Hm? Është një shprehje popullore. Kur dham, kur dham dhomi shkon gua. Pikërisht. Edhe ky e di ku është dajaku, po këne i Për pi punën e kojt. Jozit, Për pasha që besa, për që besa më ta familjen, kallzu. Nuk e di ai Pasha- një ti Kelmend. Unë Nuk e jesë di ai kam një ditë që Kelmend më të bë pjesë. pas e madhe, o pejan. Në momentin Jo, jo, që se ani tash po bojmë veç llav. A ke kanë live? Ishim të fol Nuk janë fort, nuk janë fort lig. Kelmend të pjesë, ne? Ishim të fol për Kleviolin, se e ka Klevioli tha rën e pas ka bën gjestin. Do të thonë gjestin ka desh me të nis diçka kur ke qenë hall. E ka bën gjestin. Cilin gjest u hap ky muhabeti i gjestit? Jem kanë të qesh për pjesën aty. Jo qesh, e ka kanë më pa tu qetësu situata, do të thonë marrë e humor. Po i thom humor. Tani vjen momenti, unë e kam kur qeshi si e kanë bashkangjit me, e kanë pre, e kanë bashkangjit, unë kam qesh për të Jozi. Pse se shan Jozin se i tutesh. Lec, i kam thonë qështu. Tani një sekund. Edhe po e them sinqerisht. Në qoftë se familja e, e Gjestit janë ni keq prej qeshjes teme, unë me të vërtetë i kërkoj falje. Edhe më vjen shumë keq. Për Zotin e madh, në qoftë se janë ni keq. Pavarësisht se pasha shpirtin e babit as Kush i ni keq se ata nuk kanë pas kohë as me të kqyrë në këto momente. Po nesër mas nesri sa përket, sa i përket, sa i përket e individit atij, unë as s'kam gjë bile nëse e pave thash unë nuk e kam asnjë të keq me të për një arsye sepse ai nuk e shoh kategori teme, është njeri sportiv. Është kategori e jotja, jo, normal se është kategori as e jotja as e jamja. Te video thosh ose gjë, unë thash kam qejf do njerëz që çojnë kryet, si bojnë si gjel. Jo, edhe po. kur e ka ra Gjestit, Jozin e në Big Brother unë e kam qenë kundër këtij këtij veprimit. Arsyeja ka qenë kjo, jo se Gjesti s'e ka meritu, se për ta meritu meriton Gjesti, e meriton Jozi, e meriton edhe unë. Fakti që i kam thonë jam kundër, jam qenë sepse mu mu ka dukt, e kam përsërit 500 herë atëherë, mu ka duk sikur unë e të luj me nipin tem që ka 8 vjet shah, Ja kam thonë shumë. Mu ka duk sikur të luj unë me nipin tem 8 vjet shah. Edhe tani unë ma jep ai mu me 7 lëvizje shah mat edhe nga inati t'ja kërsa shpla. E mu ka duk pak a shumë i shtu. Se Jozi është një djalë i rrahun me jetën, ne e njohim Nuk e di sa pi përcjell komentet, kështu Se më intereson pa shkaktuar të familjes. Jo, jo. Ne ne ne, po i ka ke fiksuar. Po po si si e kategori e ti ti si as kategori e Kosovës, do ara. Nuk më intereson. Më intereson ti si ke. Nuk je as kategori e Kozakut, as e e Jozit, as e Gjestit. Jo, për zotin e madh. Je pak më i Me që diçka. Mu ka duk Gjesti i ulët, jo se s'e ka meritu. Se Gjestin si ka bon dash me ditë të Gjesti, mrena Big Brotherit me, me, me një simbol shenjt, nuk ka meritu vetëm një shpull, po ka meritu. Po edhe ai, edhe ai fëmija s'u kon, se s'e ka bon për për po e ka shti dikush ku me di po, çka. Po shpulla kam qenë kundër për shkak se tjetër nivel ka fizik, ka ai që i thonë Jozi tjetër ka kjo, edhe në momentin që hin një lojë, të mundën lojë mos ja fut shpulla, tash i dole prej ashoj. A kupton? Për sa i përket atij si individ, as nuk e përfaqëson Kosovën, edhe një shqiptar i Kosovës që mburret me Gjestin, edhe një burrë shqiptar i Shqipnisë që mburret me pederasta, me tipika pederasta, unë për veti nuk e kam patriot. Unë e du shqiptarët, si individ flas, që kur prej ka je, jam një, jam i shqiptar, i Shkupit, i Kumanovës, i Deçanit, i Tetovës, i Malishevës, i Krujës, i Shkodrës, jam nip i Gjergj Kastriotit, jam gjak i Adem Jasharit, qështu kam qef, Isa Boletinit, që ta emra me më përmend, mos më thuj vetëm mu, që une Ma ke, a, a, të kam vëlla. Ke, as ke emra tjerë ku mu përshtat ti me thonë me me shit gjoksin përpara? Apo? Jo, jo, në rregull, në rregull është, në, po të më nëse... Po, shok, një emna, e, për edhe për një një, edhe nuk e di pse, po edhe për 100 vjet tjerë, si të vinë, 100 vjet të ardhshme, o shok kanë me pas shqiptarët e Kosovës, ala fëmija që s'kanë lind, kanë me pas emna për cilët kanë me u krenu. Na krenohna për Gjergj Kastriotin para 500 vjet, o vlla, kena një Gjergj e krenohna sot. Na kena shumë Gjergja, burrë, edhe ju keni shumë Adema, po tash ata janë figurat e kryesore, po i thomë, a din? Edhe mas 100 vjetësh keni me pas me ka me u krenu, mos më krenoni me Gjesta e me me Luiza e me si e bëjnë thojve a më kupton? A kupton dhe? Se kjo është tjetër dhe. Ne shëndes, kaloja mirë, natën e mirë. Pesë marë, natën. Hajde, çdo të mirë. Edhe e përmend Shpor, bas fa, u, aman, të lutem, të lutem, më zëtëm një më, mos më qitni më stres, se jam tu mërzit, bëll, më bërë valët mija, më Mos më qitni më mërzi, më mos më lodh, më. Ka drejt dikush mu çu me thonë Aronia burrë i keq, se ja kam qit veten që tonë, më dalë, kam qit veten fidare. Ka një drejt me thonë Aroni burrë i keq, thu një mor shok, kam drejt unë të them. Individi filan fisteku është person publik. Është mashtru, thuje më va, bëni më se ka kush me reprezentu Kosovën në shok. E Shqipnin, po shkojt e familjes, mos u prekni pse shohin individa, janë shoha Noizi me Getoar Selimin, janë tak, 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 nuk ka përçarje se Noizi e Getoar Selimi hahen me njëni tjetrin, o vlla. Po një gjak si na lidh mor, është ky mor, pasha familje, nuk ka njeri si përça. S'ka përçarje mor për tiktokera, as nuk ka përçarje për estrad, as për këngëtar, as për repera. Përçarja në qoftë se ka për t'ardh, ka për t'ardh nga themelet. Prej poshtë, ka marrë prej poshtë, me investime shumë të mëdha prej Serbisë, prej Turqisë, prej birit dreqit, ku vihen ato investime, din ai, aty nëse si dim na. Nuk përçahet Shqipnia as Kosova për repera as për tiktokera. Harroni këtë. Është një diçka më e madhe që na bashkon. Harroni këtë. Edhe mos delni keni me kam u krenu. As mos u krenoni me Getoar Semilin, Selimin o çka ka ai get, as mos u krenoni me Don Xhonin, që janë talent e respekt, As s'ka një shqiptar i Shqipnisë se krenohet me Noizin, as me Stresin, as me kër ishën tipash, kena njerëz taman për kësejnë me, me qitë gjoksin përpara. Kena DJ Lula, kena Prek Cala, kena hej, Mic Sokola, Gjergj Kastriota, ju keni Luan Haradina, Ramush Haradina, keni jo, është kusha, kena Lej Jashart, Ku ka, kam, kam me qitë përpara gjoksin me kallzu jena shqiptarë, po s'ka një më ka prezentu mu, e sa e, ne, se ka shyqyr të lumit zoti, po që më randorë, ka me qina mira. Ta ma në burë, po burra, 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 pa ja, po rilefsh aty, ne, marrë me na pak është, për ju, për mu, për të tonë, por nuk ka marrë për qaj asgjë keqe për këtë nëse në hareni. Ha, kusha u knaqe? Hm. Të rritë zoti. Ty shtoftë zoti. Shtyve dhe një tjetër. Zhyve dhe tjetër, këtan. Zhyve dhe tjetër, bre. Ja për zotin e madh, dhe këto, mo të aleme që këta, e pjerdhin ta më dhe, ja për atë zot, pra, oj, kur di hish, qaj një, tre, katër copë. Ja burr për zotin e madh. Jo, për këtë fajnë. A thu s'ke mo? Ja, unë se kisha lanë me një, për atë zot, jo. Kur farë kuptimi s'pat me lanë me një. Që edhe i tjetër? Që edhe tjetër, ja, edhe se hajt prek pika, pas ke pas prap të levë zoti qafën, dhe ma futi. Ah, di, o, që kush ka ka këtu kusha, e. A ke ku kusha, s'po të përmeni, veç pa shkovje vetë, di vetë, se si dush vetë, e ke si... Kur të kesh me të rëzë? Leni turp, bani tap, tap tap, leni këta se marroni se edhe a nesër ju e mot, nesër harroni se e he. Ha qajni. Ajo. Tap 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 tap. Ha ju, jo nuk hapi më guest, mos shani për guest. Një futa se më duk me fytyrë origjinale, më duk taman. Edhe ke deri diku taman, po ashtu se dola pak prej vetit të fillim, po nis. Ej, prek të pika në vesh. Gjë, o viral, më vroftë i lumi zot kurrë në jetë. Për zotën besam, veç në gjosh edhe mu se kam dek, po, kështu po, më shumë të mytë mësën, po, burrë në unë në zim. A, kusho? Nuk? O, nuk, a jetë e puna, o kusho? A të kam bo doktor, a shash, e moderator? Në, a, po, ai, Nino? Nëse i rritë zotin, njerëz, Nuk shkruhet turp, shkruhet Trump. A e do fol për të, të puna jena të jot. Ah. Ej, zot në A vem pak muzikë sa t'ikun pak njerëzit ta se ikun fill. Po lan vetëm një dy kongë, dy kongë e ikun, besomni mu.